Gjuha më e vjetër në Europë. Gjuha jon është një gjuhë me historisë tonë. Çdo fjalë që përdorim ka një histori që mban brenda. Në Evropë, gjuhët janë aq të vjetra sa dhe vetë kontinenti. Por, cila është gjuha më e vjetër e folur këtu? Albania, një vend i vogël në Ballkan, ka një gjuhë që përcjell historinë e saj të lashtë. Gjuha shqipe, e folur nga mbi 5 milion njerëz, është një nga gjuhët më të vjetra në Evropë. Ndërsa gjuhët e tjera evropiane kanë ndikuar dhe ndikuar nga gjuhët e tjera, gjuha shqipe ka mbetur unike. Studimet e fundit tregojnë se gjuha shqipe ka elementë që datojnë nga paraqitja e parë e njerëzit në Evropë. Ky është një dëshmi e fuqishme e trashëgimisë së saj të lashtë. Gjuha shqipe ka ndërtuar një histori dhe kulturë unike, përpjekur të krijojë një identitet të veçantë. Ky identitet është i rëndësishëm jo vetëm për shqiptarët, por edhe për studiuesit e gjuhësive. Gjuha shqipe ka arritur të ruajë një trashëgimi gjuhësore të lashtë, ndërsa ka arritur të përshtatet në kohët moderne. Siç dihet, gjuha shqipe ka përjetuar ndryshime të shumta gjatë historisë. Megjithatë, ajo ka ruajtur strukturën e saj të lashtë dhe ka mbetur e panjohur për gjuhët e tjera. Ky është një fakt që e bën gjuhën shqipe të veçantë dhe të çuditshme për studiuesit. Gjuha shqipe është e vjetër, por ajo është ende jetoj dhe e gjallë. Ajo është një dëshmi e kohës dhe e historisë së popullit shqiptar. Në fakt, ne mund të themi se gjuha shqipe është e përjetshme. Përderisa ka shqiptar, gjuha shqipe do të vazhdoj të jetoj dhe të rritet. Në këtë video do të flasim për historinë, zhvillimin dhe ndikimin e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe, e cila është një nga gjuhët më të vjetra në Evropë, ka një histori të gjatë dhe të interesante. Dhe ajo që e bën atë më të veçantë është se ka arritur të mbijetojë ndërsa ka përjetuar ndryshime të shumta. Elementet e gjuhës shqipe janë të pasura dhe të ndryshme, duke reflektuar ndryshimet e shumta që ka përjetuar gjatë kohëve. Dhe përkundër ndryshimeve, gjuha shqipe ka arritur të ruajë identitetin e saj unik. Gjuha shqipe është e rëndësishme jo vetëm për shqiptarët, por edhe për botën e gjerë. Ajo është një dëshmi e historisë së Evropës dhe e trashëgimisë së saj kulturore. Studimi i gjuhës shqipe është i rëndësishëm për të kuptuar historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Ky studim është një udhëtim nëpër kohë, i cili na jep një pamje të historisë së lashtë të Evropës. Gjuha shqipe është e veçantë dhe e pasur, e cila flet për historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Ajo është një gjuhë e vjetër, por e gjallë, e cila vazhdon të ndikojë në kulturën dhe identitetin e popullit shqiptar. Përmes kësaj video, ne shpresojmë të ju japim një vështrim më të thellë në gjuhën shqipe. Dhe të ju japim një ide mbi pasurinë dhe trashëgiminë e saj. Ne jemi krenar për gjuhën tonë dhe për historinë dhe kulturën që ajo përcjell. Dhe ne shpresojmë që edhe ju do të ndiheni të frymëzuar dhe të interesuar nga gjuha jonë. Përmes studimit të gjuhës shqipe, ne mund të mësojmë shumë për historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Dhe ne mund të kuptojmë më mirë rolin e gjuhës në formimin e identitetit tonë. Pra, le të mësojmë dhe të kuptojmë më shumë për gjuhën tonë të vjetër dhe të pasur. Dhe të vlerësojmë trashëgiminë dhe pasurinë që ajo përcjell. Gjuha shqipe është një pasuri e vërtetë, e cila përcjell historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Dhe ne duhet të jemi të krenar për këtë. Pra, le të vazhdojmë të mësojmë dhe të kuptojmë më shumë për gjuhën tonë unike. Dhe le të vlerësojmë dhe të ruajmë këtë gjuhë të vjetër dhe të pasur. Gjuha shqipe, gjuha më e vjetër në Evropë.